Qimi ke gjuar këto këngët e konkurentve të tjerë të përputhen, kur s'ka pëlqyer më shumë? Se këto... Që më ka pëlqyer më shumë ka qenë kënga me Vlanit me Julin që kam bërë bashkëpunim. Përveç tyre, këto të rinj, të risi, të reja që kanë ardhur. Nuk është se më pëlqen shumë, them drejtën, sepse mendoj se çdo kush mund ta bëj këngë, se tash ka dalë autotune, mund ta ndryshosh zërin. Ato që ta jep talent Zotit. Vetëm te Luleta, pra, Luleta me Çimin më mirë. Ku e ngasmar Lejtia? Ikim tani. Po një këngë, një këngë para të. E meriton dhe jemi një këngë. Çka këngë di shkon atë? Ja ku e kemi autorin e këngës. Çka këngë di shkon atë? Lutem. Albani di them vetëm se kam patriotë. Jo, patjetër, patjetër, po ai merr orientime nga Gzim Sinematë, se ka hierarkinë ndërmarrje. Po.